Deci tu nu chiar vetăm ministra de deputat. Tu ian scritar comună, ian căștiltar de comună, ian funcționar de dritor, te mruar, te zgjedhur, dhe ian gjithashtu edhe të gjithë gjykatësit, prokurorët. Më thënë, arin numri afer 1060. Po, 1060 funcionar gjithse. Në nivel të shtetit. Dhe qka është, më thënë, më thënë, te këthehem parimit dhe pjetjës uaj. Pagat në sektorin publik duhet të jenë të tila që të motivojnë për punë cilësore administratë, që të ruajnë dignitetin e punëtorit në administratë, për të gjithë edhe funksionarët tjetë. Dhe qasja duhet jetë në shëtë të këthemi në pjetit e rrë. Po, do këthemi aty, po në të njëjtë në kohë që mos të demotivat edhe qytetarja. Dhe nuk dua, dhe me thanë, që t'jemi të qarë, dhe me thanë, sa i përket pjesës se pagave, dhe me thanë, të funksionarëve, shëtë që është tim. Po, është tim shumë e